politike, siç po kërkon ai. Gjithsesi është e mundur për shkak se edhe barikadat që po vendosen këto mujtë e fundit, me thonë ashtu, janë barikada më të ndryshme sa për para. Tani veç po vendosen në teren në rrugë nacionale, prej Mitrovicës në Zubin Potok, që qënë për në pikën kufitare në Bërnjak dhe prej Mitrovicës që qënë në Leposavic në pikën kufitare i Arinje, po vendosën disa makineri, dhe thot kamion dhe disa automjete më të vogla, dhe kështu po blokohën rrugët. Dhe thot kjo është metod ma e lete, blokadat ma të leta, se sa për para që e është vendosur zhavar, dhe to kam pas qëlimin që me mbet shumë më gjatë, se sa që mundën këto të mbesin këto tash. Një marveshje politike do të ishte, natyrisht nuk do të ishte fare e mirë për Kosovën, një marveshje politike për me i hek këto barikada që janë thashme automjete, kurse gjenezën... Pse jo, Besnik? Kjo për shkak se, do të të ti po e qetë në teren politik, një marveshje, pra, po bën marveshje për sundim terenit dhe ligjit, do të në teren dhe kjo është fare, nuk është fare për shtatshme për shtetin e Kosovës, mirë po një marveshje e tilë ndodhi në shtatorin e vitit dhe kaluar dhe u shblokua jo situata pas ma shumë se 10 ditve të qëndrimit të njësive të specialet të blokuara. Tash janë disa njësi të vogla patrulluese të policistë të cilët nuk po mundën as të vinë poshtë, as të shkojnë lartë, për shkak se policia Kosovës i ka mbyllë tash edhe për makinat po ashtu edhe për njerëzit dhe thotë këmësorët kalimin në pikat kufitare 1031, do të me numra Jarinja dhe Bërnjaku një hënë kështu, kurse gjeneza e kësaj këtyre barikadave që tash po i shohim sidomos në Rudar, është të premten e do thot me 20 orë, kur presidenti i Serbisë Vučić e thot pa prite pa kujtunë një konferencë, thot që Serbet në veri po bëhen gati që të blokojnë gjitha hyrjet daljet në atë pjesë të Kosovës, dhe kjo është nisja asaj, do thot, ndikimit direkt politik të Beogradit në bi Serbet të Kosovës, të cilët tashma nuk janë përfatsus të institucioneve kosovare, dhe tash mund të quhen vetëm si përfatsus të listës Serbe, kjo përshkak se ata kanë lëndërheqje prej pozitave që i kanë bajtur, dhe natyrisht tash i konvenon shumë Beogradit nëse shkuhet me një marveshje politike për heqen e barikadave, dhe unë mendoj që kjo është edhe si piknisje asaj e refuzimit të Serbis që në dhe thëtë që ta zhagit sa më shumë mundësin që të nënshkruhet një marveshje e cila tashme nga mbrëm ka është kristalizuar më ndryshe, më mirë, përshkak se përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për punë të jashtme dhe siguri Josep Borrell, tha se e ka marrë votën unanime të 27 vendeve anëtare, më saktësisht ministrave të jashtëm të secilit shtet, për ta mbështetur dhe tash është ky është propozim, jo as nuk është më i Borrellit, as nuk është më Franko-Gjerman, mirë po është ekskluzivisht i 27 vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, dhe elementet kryesore të kësaj të dokumentit që është publikuar sot edhe në Klan Kosova, është ajo e dy, një marveshje që do të bazohej në marveshjen e dy Gjermanive, dhe Serbia nuk është në favor të kësaj për shkak se aleati i saj i madhë Rusia, si kur në 2007-ën, kur janë bërë bisedimet e Vjenës, edhe tash e refuzon, ose i thot Beogradit që të mos nënshkruaj një marveshje, e cila për bazë dhe ta kishte dhe thët marveshjen e dy Gjermanive që është bërë para... Besnik, ta lëm këtë për pak më vonë, unë besoj që me një telefonat nga Beogradi, barikadët do të hiqeshen. Por ja që ajo telefonat nuk po ndodhë, thash. Se kur më ndodhë një telefonat e tjilë, profesor Gashi,